Këndvështrimi i dytë sipas meje është për ta shitur Shqipërinë apo edhe Maqedoninë e Veriut si dy vende apatike, dy vende të cilat nuk e meritojnë bashkimin evropian. Dhe hajde tani t'i shikojmë si vende ngelse dhe të bëjmë këta një gjë të vogël pra si bashkimi evropian, gjoja me këtë mini Shengenin dhe të çapiten aty dhe të rrinë në moçalin e Ballkanit që ka prodhuar gjithmonë më shumë histori se çka ka konsumuar më shumë histori se çka, pra fuqia barutit apo shprehjet e tjera që kanë thënë për Ballkanin. Pra duke e trajtuar vendin tonë si një vend të paaft, atëherë sigurisht ne nuk qenkemi të gatshëm për të hyrë drejt bashkimit evropian. Ndërkohë që procesi dhe rrugëtimi jon drejt bashkimit evropian është 30 vjeçar dhe zoti Rama në këto momente për ta hequr përgjegjësinë nga vetja vet thotë që ja, ata nuk më na pranojnë neve në bashkimin evropian, politika raciste e Hollandës, e Belgjikës, e Francës, e Gjermanisë etj etj e Danimarkës nuk na pranojnë sepse ne kemi plotësuar pikërisht kushtet dhe me këtë gjë i bën presion bashkimit evropian që unë do ikim me Rusinë. Unë do iki me lindjen. Prandaj, unë gjykoj që kjo është një spirale shumë e rrezikshme, nuk është gjë tjetër vetëm si një Jugosllavi e re.